Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Prej kosh ma e sekret, por kjo është buka e vetme që rekomandohet të hajt nga mjekët. Ja receta. Shumë prenesh nuk mund të eqin dorë aq lehtë nga buka. Nërko kufizimi konsumimit të saj është diçka e vështirë të bëhet nga personat që janë mësuar me të. Me gjitha të, ka një lajmë të mirë për të gjithë, me qënë se kardiologët kanë ndarë recetën që do ju ndihmojnë në pregatitën e një buke të shëndechme. Buka e rekomanduar nga kirurgët e botuar së fundmi mund të hajt pa kufizime, pasi nuk përmban drithra. Si pas tyre, nuk përmban gluten, grurë ose tharmë. Një fetë e bukës përmban vetëm 90 kalori, 5 gram fiber dhe 3 gram proteinë, në krahasim me bukën që blihet në fura me 128 kalori, 3 gram fiber dhe 3 gram proteinë. Përbërësit kryesor përfshin vajin e kokosit, mjedhin e kokosit, të bardhën e vezës, mjedhin e patates së ëmbël, mjedhin e lajthive, si dhe bajamet. Përbërësit që u duhen janë 2 gota mjedh bajamesh, 1/3 e gotës ose 1 gotë gjethe fare liri, gjysmë lugë kripë, 1 lugë çaj sot buke, 1 lugë çaj fara liri, gjysmë filxhani mjedh misri, 1 lugë çaj uthull molle, gjysmë filxhani me kos, 6 lugë çaj gjalpë, 4 veze. Por si ta përgatisni këtë bukë? Në një tas përzjeni përbërësit e thatë dhe shtoni faran e lirit. Duke vendosur në shportin elektrik të ngrohjes mesatare, shkrini gjalpin, lerni të ftohet për 5 minuta dhe shtoni përbërësit e lagësht në ato të thatë. Përzjeni me një dorë, ndërsa merrni një përzjere në formë brumi. Pastaj, transferojeni atë në një tavë pjekje të mbuluar dhe lerni për pjekje. Vendosini farat lirit në sipërfaqja të saj dhe lerni të piqen në 175 gradë për 25 minuta. Përdorni një kruajtës e dhëmbësh për të parë nëse është gati. Lerni bukën të ftohet, si dhe mbulojni me një peshqirë, në mënyrë që të mbajë lagështinë e saj brenda. Në këtë mënyrë ju do të keni krijuar bukën tuaj të preferuar, e cila është plotësie dhe me shumë përfitime të mëdha për shëndetin tuaj. Mbi të gjitha, kjo bukë mund të konsumohet sa të dëshironi, pasi nuk ka shumë efekte të mëdha anësore duke u shkaktuar rritjen e peshës. Pasi përmbajtja e bukës është e ulët në kalori, të cilat kaloritë e tepërta mund të shkaktojnë rritje të peshës. Prandaj, çfarë prisni, mund ta përgatisni këtë recetë të bukës në mënyrë që të hani sa të doni, pa ndikuar në shëndetin tuaj emocional dhe atë të peshës. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Buka është sikur doza e vitaminave, por cila është më e shëndetshmja? Buka integrale është gatuar nga mjedhi i grurit të bluar, nga kokra dhe plota. Ka vlera të larta ushqyese, sepse përmban shumë minerale dhe vitamina. Simit edhe kulaçet kanë 3-5 herë më shumë vlera ushqyese se sa ato nga mjedhi i bardhë. Pjesat e shumta krijojnë ndjesinë e ngopjes së plotë. Buka cilësore nuk ju shton peshë trupore, ndërkaq plotëson madje 10% të nevojës ditore për hekur dhe albuminë. Buka e bardhë është më mirë të shmanget, sepse ka sheqer të fshehur. Ngjyra nuk është tregues i sigurt i cilësisë së bukës. Buka ngjyrës e errët shpesh është ngjyrosur me karamel. Njerëzit shpesh mendojnë se buka e pasuruar me krunde është më e shëndetshme, mirë po ajo bukë ju shton shumë më tepër peshë se sa e zakonshmja. Bukët më të forta pikërisht janë ato më të shëndetshme. Bukët nuk ju shtojnë peshën në sasi të duhura, përkatësisht 200 deri në 300 gram gjatë një dite. Njerëzit që janë në dietë shmangin bukën, mirë po buka nuk ka kalori të larta, por ju shton peshën ajo që vendoset midis bukës, për shembull, gjalpi, pastat, sallamrat ose reçelrat e ndryshëm. Buka integrale dhe ajo e bërë me brumë të bardhë është më e mira për njerëzit që kujdesen për linjat. Duke mos përmbajtur shumë në seshte, ka më pak kalori se sa buka e bardhë dhe jep më shpejt ndjesinë e ngopjes.
Kur buka integrale përban fibra dhe kërpulla mikroskopike, përgjet se për arritjen e brumjet. Regulon peristaltikën e zorve, duke garantuar kështu mirëqenien e organizmit. Përveç kësaj, majaja natyrore, duke tretur nistështen, ja lehtëson stomakut procesin e përpunimit të ushqimeve. Buka me brumë të bardhë njihet më një herë. Tretet më lehtë nga stomaku, reziston më shumë në ditë dhe pesha e saj është afërsisht 1 kg. Brumi i një copë të tillë buke ka në brendësi sakromicete që duke u vendosur në mes e bëjnë bukën të rezistojë më shumë në ditë. Shmangni bukën e bardhë që bëhet nga mjedhi grurit dhe maja birre, që është shkaku kryesor i fermentimit të zorve dhe konsumimit të gjitha dhojeve të bukës së zezë. Më mirë akoma do të ishte nëse buka e zezë përmban faralini, lule diellje të tjera. Këto lloj vlerash ushqyese të pastrojnë, kanë më pak yndyrë dhe nuk të shëndoshin. Buka e zezë përmban sasi të madhe të hekurit, kalciumi, acidi folik, vitamina B dhe magnez, elementet të nevojshëm për metabolizimin e sheqerit. Këto karakteristika e bëjnë bukën e zezë mjaft të shëndetshme, sidomos për personat që vuajnë nga diabeti. Në të gjitha drithrat integrale, gjenden oligoelemente që ndihmojnë në ruajtjen e linjave dhe shëndetit. Më të rëndësishme janë zinku, i cili forcon flokët, thonjtë dhe përmirëson punën e mëlçisë; bakri, mbron sistemin imunitar; kaliumi, tonifikon sistemin muskular; magnezi, favorizon sintezën e antitrupave, parandalon alergjinë dhe intolerancën. Buka integrale dhe ajo me brumë të ardhur ka shije më të fortë se sa buka e bardhë dhe mund të shijoj më shumë. Mjafton një copë e vogël për të ngopur. Kjo është arsyeja pse rekomanduhet në dietat hipokalorike, duke u shoqëruar me një pjatë në zarzavate ose duke u ngrënë me formën e brusketit, të cilat të mbushin stomakun, kanë pak yndyrë dhe shumë më pak kalori. Veç të tjerash, buka integrale është e pasur me vitamina B1, proteina, kripra minerale dhe enzima aktive. Vitamina B1, tiamina, bën të mundur shëndrimin e sheqenave dhe yndyrnave në energji, duke shmangur atë që thuhet për depozita dhjamore. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Por çfarë ndodh me trupin tuaj nëse e lini bukën dhe nëse nuk e konsumoni atë? Gjithnjë e më shumë njerëz kanë ndalur konsumimin e bukës duke u përpjekur për të përmbajtur dietave të tyre që nuk përmbajnë karbohidrate. Mira njerëz kanë dhënë shumë informacione rreth asaj që kanë ndryshuar në jetën e tyre pasi vendosën të heqin dorë nga produkti me bazë mjedi. Rezultatet janë më të vërtet mbreslënse. Lëkura e tyre bëhet më shëndetshme, mbasin peshë dhe bëhen më energjike. Por a funksionojnë më të vërtet të gjitha këto këshilla? Ne dëshirojmë ta kuptojmë këtë gjë dhe të zbulojmë nëse të gjitha dhojet e bukës janë të dëmshme, ose ndoshta vetëm disa prej tyre. Ne do ndajmë me ju disa fakte, të cilat do ju ndihmojnë që të arrini në konkluzionet tuaja. Buka e bardhë kundër bukës së zezë. Buka e grurit dhe buka e përbërë nga thekra ose mjedhi grurit janë absolutisht të mira. Këto produkte janë të shëndetshme. Por kur bëhet fjala për bukën e bardhë, ajo nuk është edhe aq e mirë për ju. Në shekullin e 20, mjedhi dhe majaja ndryshuan nga një kombinim i energjisë intensive dhe aditivëve, zvendosën plotësisht kohën e pjekjes së brumit. Kjo është arsyeja kryesore për të ndaluar së ngrëni bukën e bardhë, madje edhe bukën e bardhë të cilësisë premium. Por le të shpjegojmë këtë fakt për ju. Cilat janë arsyet? Një produkt i padobishëm. Në fillim, kokrat e grurit janë të larta në vitamina. Por të gjitha substancat e dobishme thjesht duken kur drithrat përpunohen. Madje edhe mjedhi bardhë i cilësisë premium përmban vetëm 30% të substancave të dobishme nga ato të cilat ai përmbante përpara se të përpunohej. Dhe fatkeqësisht, këto substanca bëhen jo aktive pas vetëm 2 javësh. Mungesa e shijes. Le të pranojmë se buka e bardhë nuk ka shije,
por kjo është arsyeja pse shumë njerëz e duan. Nuk ju ndalon të shijoni shijen e mishit, supës dhe djathit. Por në krahasim me produktet e mjedhit, nuk e bën shijen më të mirë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.